Cilat janë gabimet, më thonë, ashtë që mas shumë t'i bojnë për mërtë saj përket bildjes në për module, mandenaj kohës në të shtaj dalje, se sa dojnë me qëndru? Gabimet më të mëdha bëhen tek modulet dhe tek substrati. Modulet, si që thash edhe në fillim, modulet do të jenë të papërdura më parë, dhe substrati gjithashtu do të jetë i papërdura më parë. Sepse së mundjet e bimve, dhe më thonë, bortën edhe përmes moduleve, por edhe përmes substratit. Nëse këto dy parametra janë regull, atër parametri tjetër është edhe fora. Fora do tjetë certifikuar, fora zakonisht mbjellin forat hibride F1, për shembull gjenerata F1, të cilat garantojnë një mbjellje uniforme, rritje uniforme, si dhe prodhim shumë më cilësor dhe më të gjatë, dhe më thonë, të cilësi të fidonit. A të ka ndodhë ndëherë ndoshta me pas probleme me fora në cilat i bleni, sa në realisht të sigurta, sepse në ka ndodhë që të shumë përmerë që sidomos të kultura e specit, në ka në tregu që kure kanë marë një loj kultivari, ka doa një loj kultivari tjetër, realisht. Zakonisht, po, zakonisht këto problematika ndodhin, mirë po, kur forat janë të certifikuara dhe të kontroluara, dhe janë gjenerata F1, dhe më thonë, atër gabimet janë shumë të vogla, më së themi minimale, sa i përket kultivarit, mirë po sa i përket edhe shëndetit të më të tjeshëm. Një problematik tjetër është edhe përzgjedhja kultivarit. Kultivarit do të përzgjedhen në bazë të tregut, le të themi, se varet çfarë kërkon tregu. Nuk mundemi ne të prodhojmë për shembull, për nevoja shtëpiake, mund të prodhojmë një kulturë e cila na konvenon, mirë po kur të jemi të kulturat për nevojat e tregut, atëherë gjithherë do të përshtatëm kërkesave të tregut. Tash në me siguri masi një kohë që këto të qëndrojnë për këto module fanat edhe të fillojnë realisht në birë, më ndej bëhet bartja. Sa dhe zakonisht së gjatë kjo? Varsisht nga kultura, dhe më thonë domatet njëhen për mbirje dhe zhvillim më të shpejtë se sa le themi e kultura specit. Pra nëse mendojmë që të jenë në të njëjtën kohë të mbilën në sirë le themi gjysë për gjysë me speci dhe domatja, atër speci realisht do të mbilët pak të në dy javë për para, njërë që të jenë, dhe më thonë, në të njëjtën kohë të mbilën në vendin e përhershëm.